Në këtë pjesë të programit do të ndalemi tek një tjetër temë të dashur miq, droni edukues ka zbarkuar në Bregdetin Shqiptar. Vetëm ditën e djeshme janë gjobitur 2630 drejtues mjetesh. Po si funksionon? Por nga ana tjetër sa ndihmon në parandalim dhe në mbarvajtje? Ne ndjekim një insert dhe më pas bisedojmë në studio. Fluksi i lartë i automjeteve që lëvizin brenda territorit të vendit tonë ka bërë që edhe masat policore për monitorimin e situatës të ndryshojnë. Jo vetëm radar apo postbllokë në rrugë, por tashmë edhe monitorim nga ajri, i quajtur droni edukues, një njësi e posaçme operacionale brenda departamentit të policisë rrugore, ka gjetur këtë mënyrë për të kapur shkeljet e drejtuesve të mjeteve. Vetëm një ditë më parë nga Velipoja në Ksamil, ka gjobitur 2630 drejtues mjetesh për parakalimet gabuara, shkelje kjo me rrezik të lartë për përfshirje në ngjarje rrugore. Policia rrugore apelon për respektim të rregullave të qarkullimit me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë. Por çfarë është ky dron? Si funksionon? Sa ndihmon në mbarvajtje apo në parandalim? Le ta mësojmë sot në jetë shqiptare. Për të kuptuar më shumë se si funksionon droni edukues dhe masat ndëshkimore ndaj shkelësve të qarkullimit rrugor, jemi në studio me Renis Vangjelaj, specialist i qarkullimit rrugor. Mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit juve. Droni është një nga risitë e shumta teknologjike, të cilat janë pjesë punës përditshme të policisë shtetit, të cilët ndikojnë në sigurinë rrugore, por jo vetëm. Pjesa jonë pastaj te pjesa e komisariatit policisë rrugore, droni edukues, prandaj dhe nga emri që quhet edukues, nuk është vetëm filmimi dhe dokumentimi me pamje filmike i shkeljeve dhe ne absolutisht e kam përmendur shumë herë që nuk kemi si qëllim ndëshkimin, vetëm ndëshkimin me masa administrative të qytetarëve apo të drejtuesve të mjeteve, por si qëllimi joni është ndërgjegjësimi nëpërmjet këtij droni. Ne kapim pamje edhe dokumentojmë shkelje të cilat ndoshta syri jon kur jemi në rrugë nuk mund vetë që ti konstatoj. Jam shumë kureshtare të ti droni arrin të identifikoj edhe targën të dhënat automjetit? Po, pa tjetër, droni funksionon në këtë mënyrë. Ne kemi një agent konstatues, i cili e përdor dronin, dhe me anë të dronit ai evidenton mjetet kryesisht, por edhe këmsoret, ne e përdorim shumë në masë edhe për këmsoret, të cilët kryen një shkelje rrugore, ai e ndjek atë. Normalisht droni ka një kamerë të një cilësie të lartë e cila e pra, evidenton. Pra droni pastaj vendoset në ndjekje të mjetit. Po patjetër, të cilën e evidenton edhe targën e mjetit të cilit ka kryer një shkelje, ku më pas në një distancë shumë të afërt ne vendosim një patrull me punonjës policie, të cilët pasi evidentohet nga droni, vendosin, ndalojnë mjetin dhe vendosin masa absolutisht pa penguar lëvizje në qarkullimin rrugor dhe pa shqetësuar drejtuesit e tjerë të mjeteve të cilët janë të rregullt. Shef, po çfarë keni konstatuar ju nga këto të dhëna që keni marr nga droni? Sa kanë ndihmuar përtej të gjitha mënyrave të tjera për të rënë në gjurmët e drejtuesve të mjeteve që bëjnë shkelje të qarkullimit rrugor? Realisht çfarë sa kanë ndihmuar, sa ka shtuar numrin e atyre të evidentimit atyre që kanë bërë këto shkelje? Realisht evidentimi në fillimet e përdorimit të dronit kanë qenë nëpër masa dhe në numër shumë të madh masash administrative. Një gjë e mirë që ka sjell droni edukues që ne po përdorim shpeshherë është rritja pavarësisht se në një zvoglimi, pavarësisht se në një masë të vogël të masave administrative, por për ne është një opinion shumë pozitiv për arsye se ky dron, kjo pajisje teknologjike po bën punën e vet, po i ndërgjegjëson qytetarët. Pra ka friksuar pak në thonjza po themin dhe ka ndërgjegjësuar në thonjza, po tjetër i ka friksuar pjesa qoftë edhe e masave administrative, po qoftë edhe e ndëshkimeve të tjera që ne kemi marrë detyrë. E di çfarë ndodh në mentalitetin e ne shoferëve
pak a shumë jemi të mësuar dhe e dim ku mund të gjejmë efektivët e policisë rrugore, në cilën kthes, në cilën zonë të Shqipërisë, apo o qoftë edhe jeleku juaj fosforishen, da jep një loj sinjali dhe ne ulim shpejtësinë dhe kontrollojmë pak edhe drejti, pra jemi më të kujdesshëm. Pra, fizikisht, prania juaj bën që qytetarët jenë më të përgjeshëm. Po, droni, a është i dukshëm, a arrin të jenë të ndërgjeshëm dhe të vedishëm qytetarët për praninë e ti? Droni është diçka jo e dukshme, normalisht në momentin e parë që ti e kryen shkeljen, pasi mendon, ashtu si që dhe ju e thatë, si çdo përdorues rrugë, që mendon që punonjësit e policisë mund t'jenë në këtë kryqëzim, ose mund t'jenë të stacionuar diku, droni është prandaj quhet edhe risi teknologjike pasi mund të kapi në një moment të befasishëm, por siç e thash, qëllimi jonë i vetëm është vetëm ndërgjegjësimi. Jo më kohë të përmenda edhe më parë, një nga risitë e shumta teknologjike që ne përdorim në punën tonë përditshme, pasi ne kemi edhe makinat inteligjente, të cilët nuk kanë nevojë që të kenë një punonjës policie që të jetë i dukshëm, pasi shkeljet për shpejtësinë, të paktën për shpejtësinë, mund të kapen shumë lehtësisht. Po, si funksionojnë makinat inteligjente? Makinat inteligjente, ja, nga emri, do më thënë, ne i quajmë makina inteligjente, janë makina të pajisura me aparaturë të teknologjisë së lartë për evidentimin e shkeljeve të shpejtësisë, të mjeteve të cilët e shkeljen shpejtësinë. Ato janë të pajisur me radar dhe me kamera, të cilat e konstatojnë një shkelje pa patur nevojë që të jetë fizikisht një punonjës policie. Po, si funksionojnë lëvizin, janë statike në rrugë? Ato mund të përdoren edhe në mënyrë të lëvizshme, po edhe mund të stacionohen diku edhe të thjesht filmojnë gjatë gjithë kohës dhe evidentojnë shkeljet rrugore. Na befasuat me të gjitha këto risi teknologjike që ka se... Nëse i referohemi shifrave shef që thamë dje, 2600 e ca, po jo tek shifrat konkretisht, por duke kuptuar që sa shtohen shkeljet, sidomos gjatë bregdetit dhe gjatë periudhës verës që kemi dhe shumë turist. Dhe keni për shumë dhëna, a kanë dhe turistët të cilët kur vinë Shqipëria që lërin qik veten edhe shkeljen më shumë regullat e qarkullimit rrugor? Ti me realisë me turistët nuk është se kemi pasur shumë probleme për këto, pak në për këto shkeljet e regullave bazike që na arrim kapim me dronë, pak në parakalimet e gabuara. Që kanë qenë më dominuese, pak të nga jo që ka kapur dronë. Po, absolutisht, janë më dominuese. Nuk kemi, ata janë pak më korekt se ne. Do me thëmë, na vjen keqë për duhet apranoj që janë pak më ndërgjësuar. Po, me migrantët që farë ndodhë. Se ne. Po aty nuk mund t'i ndajmë pastaj cilët turistë janë emigrantët, cilët janë turistë. Se ka një legjendë urbane që me ardhjën e emigrantëve ka një shtim edhe të aksidenteve rrugore gjatë periudhës së verës, po nuk e di nëse është legjendë urbane, po është një fakt i konfirmuar. Nuk mund ta themi që ata janë shkaktarët kryesorë që ndodhin këto shpejtësi apo aksidente ndryshme, po është edhe rritja e fluksit, duke qenë se turizmi në Shqipëri, siç e dimë edhe kemi parë edhe kohë fundit, është rritur në një numër shumë të papritur. Për ne, qofë si shtetë mendoj, po edhe si pjesë punës tonë që ne kemi pjesën e policisë rrugore. Cilat janë shkeljet më të zakonshme? Në një gojë, të përgjë. Shkeljet më të zakonshme për momentin, më të shpeshta janë, të pak në qytetin, në qëse më flasin për qytetin e Tiranës, mos dhënja përparësi e këmësorve, tani që rritet, që janë rritur shumë dhe temperaturat dhe mos dhënja e kaskës mbrojtëse, që për momentin ndoshta mund duket si një shpëtim nga vapa, po që është shumë e domosdoshme që në shumë raste fatale ka, do më thëmë, ka rezultuar se aje ka qenë shkaktari kryesor sepse ka përfunduar në atë lojë mënyre. Po ndërko pak më heret për dronët, që thatë që kap jo vetëm automjetet, por edhe këmsorët. Ka raste të këmsorëve të gjobitur, se duket si kur këmsorët thonë vërtet është vendosur regulli, po ne mund të shkeli sepse nuk kapen. Në kodin rrugor është e përcaktuar që këmësorët duhet të kalojnë në vendkalimet e tyre. Po që ndodh praktikisht? Absolutisht, dronin mund të filmoj këmësorët shumë që ndosht të apërtojnë dhe njerën që ose mund të thejnë në të dojë mënyre që të kalojnë në vendin ku është përcaktuar që ata të kalojnë. Ose të presin një shilin e semaforit? Edhe absolutisht meret një masë administrative në përmjet kartës identitetit. Për këmësorët, ashtu si dhe për automjetet. Aktualisht, ku i kemi kundërvajtjet më të mëdha rrugore, në cilën zonë të Shqipërisë, duke pasur parasysh që kemi dhe shumë turistët, çfarë konstatoni ju? Po, në qoftë se do e marrim në përgjithësi gjatë gjithë vitit, Tirana është dhe vendi ku lëvizja është më e madhe, ndoshta... Që është përqëndrimi më i madh. Që është përqëndrimi më i madh, qoftë i turistëve, i emigrantëve, po edhe nëse e marrim për pjesën e qytetarëve, vitet e fundit drejtuesit, po të popullsisë, vitet e fundit drejtuesit të automjeteve janë shtuar shumë në qytetin e Tiranës. Kështu që normalisht në një vend ku ka një
trafik të shtuar dhe përdorues mjetesh të shtuar, edhe numri i shkeljeve është në raport të drejtës që do rritet. Po në bregdet, po në ver, në ver çfarë ndodh? Në vijën bregdetare me qenë se dje që u bë dhe publik lajmi për dronin edukues që ka zbarkuar në gjithë vijën bregdetare, në cilin segment shihet që ka më shumë abuzim? Patjetër ajo ndodh çdo vit që atje fokusohen më shumë gjatë sezonit veror, duke qenë se ne jemi një vend turistik, edhe pjesët do me thënë ku shfrytëzohen më shumë për turizmin në Shqipëri, ato e janë edhe si synim apo qëllim që siguria rrugore të jetë më e lartë dhe normalisht atje përqendrohen edhe forcat e policisë më shumë. Është shumë herët për të bërë një krahasim, sepse duhet edhe përfundimi i vitit që të kemi statistika, por nga përvoja në terren, në përditshmërinë, se mund të na bësh një krahasim se si janë aksidentet dhe kryesisht fatalitetet në rrugë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë? Po, për mendimin tim janë të ulur edhe duken, do më thënë, dhe nga lajmet që numri aksidenteve të paktën me pasoj, që ajo është dhe më rëndësishme, dhe ajo është dhe pak më edhimshme, se sa pjesa tjetër e shpejtësive të leta, apo sa të ndodhin kudo, normalisht nuk mund t'i parandalosh, ashtë nuk mund t'i parashikosh, po duke që nga puna e fort dhe madhe që përbëhet nga policia rrugore, të paktën flasë për policinë rrugore, duke qartë që njerëzit po fillojnë të ndërgjësojnë gjithmonë e më shumë, dhe numri i aksidenteve shpresojmë që deri në fund sezonit jetë më i ulët se i viteve të kaluara. Le shpresojmë, kam edhe një pyetje që është më shumë kureshtje, okay. Në lidhje me pamjet filmike të dronëve, depozitohen, ruhen? Po, pa tjetër, po e thoja që parë, du më thënë, në momentin që droni e evidentonë, ai e filmon edhe e dokumenton. Ne e dokumentojmë atë, droni pavarësisht se është live, gjatë gjithë kohës ne e ndjekim live, ai edhe regjistron pamjet filmike. Pasi edhe në rastin nëse një drejtues mjeti nuk e pranon që e ka kryer të shkelje, ne mund t'ja tregojmë shumë lehtësisht në kohë reale, në pak minuta, shkeljen që ai ka bërë duke e shkarkuar në moment nga droni. Por që nuk para kemi probleme, s'kemi pasur asë një rast, do më thënë, të ankesave nga droni, për arsye se është shumë e dukshme dhe nuk mundet, domethënë, që të ketë ndonjë mënyrë kontestimi. Kur jemi në autostradë dhe lexojmë shënimet ulni shpejtësinë, duket sikur pse na e thon se gjithë e dim, por kur thuhet pastaj dhe artikulohet edhe dëgjojmë dhe nga specialistët e qarkullimit, shef rinisi, cila do të jetë këshilla për shikuesit që na ndjekin, për gjithë ata përdorues të automjeteve, sidomos në këtë periudhë që ka shumë makina, shumë qarkullim, edhe abuzohet ndoshta pak me alkoolin prej pushimeve të verës, prej qefit, cila do të jenë këshilla? Festave dhe ndryshme. Absolutisht, për pjesën e alkoolit, ne nuk jemi dhe nuk duhet jemi as pak tolerant për pjesën e alkoolit, pasi sjell pasojë dhe probleme shumë të mëdha. Ndërsa për pjesën tjetër, çfarë qytetarët duhet bëjnë kujdes, është që ata të kenë kujdes në përdorimin e rrugës, pasi normalisht rruga nuk është vetëm e një drejtuesi mjeti, kenë kujdes në përdorimin e aparatit celular gjatë drejtimit të mjetit, edhe me shpejtësinë, normalisht do ishte shumë më e mirë, do ishte që të zbatohej të paktën të ecet sipas normave të përcaktuara. Edhe kjo do na ndihmonte edhe ne në uljen e numrit të ngjarjeve rrugore, por gjithashtu do shpëtonte edhe ata nga ndonjë aksident apo fatkeqësi më e madhe. Ose minimalisht ndonjë gjob që askush nuk e dëshiron në fund të ditës. Gjobën në thamë që në fillim, të masa administrative janë më shumë për ndërgjegjësimin se sa për... Pa tjetër, pa tjetër. Po në fund të ditës të dhëmë, bës? Minus janë ato në kulet, në para, se cili punon për t'i fituar e to para, pasaj kur i shpenzon për gjoba, si kur nuk ka shumë... Kjo s'jel edhe ndërgjegjësimin, pasaj? Pa tjetër, pa tjetër. Ta t'y është pjesa që... Absolutisht, dhe urej shumë që të ketë ndërgjegjësime dhe të kemi sa më pak ngjarje rrugore. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Punë të mbar, edhe pushime të mbara. Ndërsa do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë të shkurtër me reklama. Por mos u largoni. Kthehemi pas pak.